Pri moshës 14 vjeçare unë veç isha antare hyna veç në atë botë të instrumentistëve edhe isha antarja ma e re, ma e vogël në orkestrin simfonik. Ende vazhdoj me të njëjtin profesion, jam antarja ma e vjetër në Filharmoninë e Kosovës. Personalitetin tim edhe kjo që jam sot ma ka kriju flauta. Jam Venera Mehmetagaj Kajtazi, profesoresh në Fakultetin e Arteve dhe flautiste në Filharmoninë e Kosovës. Në vitin 1969, Venera ishte 9 vjeçe, kur nisi mësimin për piano në Shkollën e Ulët të Muzikës në Prizren. Dy vjet më vonë, ajo pa dhe dëgjoj instrumentin që do t'a donte gjithjetën. Rastësisht ndodhi që me nanën shkum me një koncert dhe unë e pash një flautist dhe timbri i flautit mu më pëlqej, më bëri për veti dhe unë vendosa thash ky instrument më tërhek dhe do të merrem me këtë instrument. 8 vjetët e planifikuar për shkollimin e ulët dhe të mesëm i përfundoi për 5 vjet në Prizren dhe Prishtinë. Në vitin 1975 u themelua Orkestra Simfonike Radiotelevizionit të Prishtinës dhe Venera u bë flautistja e parë saj. Ata kishin nevojë për një flaut, pasi që instrumentistët nuk ishin të kompletuar, shumë instrumentist mungonin, dhe unë u angazhova si flautiste në orkestrin simfonik në moshën time 14 vjeçare. Venera nisi studimet në Akademinë e Arteve në Prishtinë më 1977. Një vit më vonë, përfaqësoi Jugosllavinë në festivalin botëror për të rinj në Havana të Kubës. Koncerte si soliste mbajti në shumicën e qendrave të Jugosllavisë atëhershme. E mbajnë marë në Zagreb, kur isha, dirigenti Mladen Jagusht, një dirigent shumë i njohur, mi kërkoj partit ku i kam, unë si soliste, thash, jo thash, unë luj pa parte, unë luj përmenç, jo thash, guxon, se unë isha e re, edhe ai dirigenti vjetër, me renome, tha, unë tha frigom të paraqitem me ty ti përmend që nëse gabon, thash, nuk gaboj, thash, mund pengoj nota, thash, unë i mbylli sytë edhe flutroj, thash, unë mo nuk jam këtu, edhe ashtu kam lujt tan jetën. Në fillim të viteve 80, me ndihmën e flautistit nga Shqipëria Gjovalin Shestani, Venera shfaqi një koncert si soliste me Orkestrën Simfonike të Radiotelevizionit Shqiptar. Aso kohë, atë e dëgjoj profesori njohur francez i flautit, Alain Morion, tashmë i ndjerë. Erdhi rastësisht të mbaj një koncert në Tiranë dhe mu më ndëgjoj gjatë punësi me Gjovalinin dhe tha kjo është talent e shumë, kam dëshirë që kjo të vi më të tjetë i vazhdoj studimet të kun. Unë e fitova stipendionin, isha bursiste e qeverisë franceze. Venera u kthye në Kosovë dhe në vitin 1989 nisi punën si mësimdhënëse e flautit në Shkollën e Mesme të Muzikës në Prishtinë, ndërsa 2 vjet më vonë në Fakultetin e Arteve në Prishtinë. Për shkak të masave të dhunshme të regjimit atëhershëm serb, mësimi zhvilloi në shtëpi private, ndërsa në vitin 1990 pushoi punën në Orkestra Simfonike e Radiotelevizionit të Prishtinës. Ata donin që shqiptarët, popullin shqiptar ta prezentonin në botë si një popull i cili nuk ka lidhje me kulturë, nuk din çka është muzika. Shumë shpejt pas luftës së vitit 1999 u themelua Filharmonia e Kosovës, pjesë së cilës u bë edhe Venera. Për mbi dy dekada pun nga jo kohë, Venera shkeli skenat e Evropës dhe botës, ndërsa nxori edhe dhjetra flautiste dhe flautistë të rinj. Besoj që edhe pak do të jap kontributin tim edhe në Filharmoni, jo edhe shumë, edhe pak më afrohet pensionimi, dhe kështu ja la trive.